sa të bukura, unë dua këpucët e kuqe. Gjyshe të lutem. Në rregull, sa kushtojnë? $10. Faleminderit, gjyshe. Çfarë po bën? Unë po kërcej gjyshe. Ajo po kërcen këtu. Ajo është një kërcimtare e mirë. Po, është e vërtetë. Gjyshja juaj është në spital. Karen, shko në shtëpi të lutem. Më fal, unë nuk mundem. Oh, jam e përgjumur. Oh, Karen, mos kërce, shko në spital tani. Faleminderit shumë. Më vjen keq gjyshe. Sa të bukura. Unë dua këpucët e kuqe. Gjyshe, të lutem. Në rregull, sa kushtojnë? $10. Faleminderit gjyshe. Karen, çfarë po bën? Unë po kërcej gjyshe. Ajo po kërcen këtu. Ajo është një kërcimtare e mirë. Po, është e vërtetë. Gjyshja juaj është në spital. Karen, shko në shtëpi të lutem. Më fal, unë nuk mundem. Oh, jam e përgjumur. Oh, Karen, mos kërce, shko në spital tani. Faleminderit shumë. Më vjen keq gjyshe.